tash gora për një kurort tjetër të rrobës nuk po përfundon me kaq. Në këtë javë apo javën që vjen me siguri do të thoni për në Izrael, për një çmim i cili ka të bëjë është çmim botror në fakt, mes gota apo jo. Do ta përfaqësosh Kosovën në Izrael. A dhe kismet vi ndoshta me flasim mas gorës, ti vi prapë në misione vetë. Vi prapë, edhe nëse nuk e marrën prapë vi edhe e dëshmoj që unë jam një famë nuk dorëzona. Sa mirë. Dhe si ishin procedurat për shembull me apliku vizat, rregullimi dokumenteve, shpenzimet për me shku atje, qëndrimi, sepse kur të mendojna si procedurë ose si event, ok, merr pjesë si mes, zgjedhet ose jo dhe kthehet shtëpi, por në fakt kjo mbart në vetë shumë sfida, shumë shpenzime. A ju anë heqë shpenzimet juve edhe në Shqipëri, por edhe tash në Izrael, kush po i paguan këto? Jo, në Shqipëri vetëm hotelin e kemi pas, ushqimin, tjera shpenzimi kemi bërë krejt vetë. Edhe këto në Izrael edhe vizën edhe këto procedurat që shkojnë për ma rrina deri në Izrael i kemi heqë krejt na, vetëm hotelin që e kemi do me thonë atje. Kështë që tjera shpenzime duhet me heqë na vetë. Sa do të qëndroni në Izrael? Në Izrael do të qëndroj deri me datën 14-10. Dyjavë të bjenë kështë? Po, dyjavë. Jo, kemi knaqë? Po, besoj që po. A në mëndës po pras me i po konkurentit tjera. Sa është një emocion mix. Shumë i madhe dhe nuk po më i me përshkru, alo, janë djenja shumë përzime për momentin. A e flet ndonjë gjuhë pak më lehtë që më mujt me komuniku me ta? Është mes Turqia atje. Dhe unë turqisht gjuhën turke e di super. Kështu që nuk e kam probleme dhe kam shoqën time Inën. Edhe ajo shqiptare mo. Sa mirë, edhe gjindeni si të qoftë. Po në fakt është shumë mundësi e mirë dhe me mësu gjuhë shumë, për shambull, gjatë kësaj kohë, me gjithë kret ato femra nga bota, ki mundësin me mësu arë shumë gjuhë, nga cilat po, vende që vinë ato. Po, ka premtu edhe koha shumë e mësu edhe gjuhën angleze, me qenë se unë gjuhën angleze e di sa me u kuptu, por shumë nuk e di edhe, por atje është një mundësi shumë e mirë që ta bine edhe për këthysin, me për këthy. Sa më lehtë. Po, sa më lehtë, sa më mirë, gjithë shka ka me shku besoj shumë mirë. Dhe se po këthejmë pak prapë kështu, tek kurora që keni marë në Shqipëri, a ka qenë vetëm si kurorë qmimi, a ka pasër atë diqka tjetër që juve ju kanë dhenë të hola për shambull, ose që kanë bartë një të qenë qmimi qenës? Jo, a kur gjo tjetër, përveç kurorës, kur gjo. Këtë kemi prapa, me edhe prapa ju është një super femën, fantastike me një kurora, ashtë një kurora që ke bartër në... Edhe për fatë ka që këmë harru, se me shumë qeve e kësha marrë dhe e kësha pru, po... Ska lidhje, është po flasim për të. Do të thëtë, përveç kësaj kurorës, diçka tjetër në këtë shmim nuk ka hy, si konkurente, sepse këto shpërzime që më vërmendëm... Po me qenë se, në ka hapë shumë rrugë kjo kurorë, se kemi ma shumë mundësi për reklama e bashkëpunime ndryshme, të me thonë, me kohën... Ndrojnë nga thujë dhe gjanat edhe këto kushtet cilat janë. Dhe në Izrael do të keni gara, qëfar gara, në fakt trajnime dhe ushtrime, a keni dikun të parashkruar se qëka do të bëni atje? Atje, me qenë se është një kohë shumë e shkurt, qëka ku edhe i virusit, nuk është se kemi me ushtetit shumë, me pa shumë vende ndryshme, por kemi me bo prova, kemi me u pregadit me prova, shotinge, prezentime, e kështu me radhë, kështu që... Kështu që edhe do të lodhësh, edhe do të knaqësh, edhe paramendojnë punt për Kosovën që ashtë me e sjedhë një kurorë. Jam person shumë energjik edhe me nëzës përfras me shku, me përfras të vendin ta. Edhe besoj që kom ju bo shumë krenarë.